pse u prish natën. Konflikti mbi teatrin eskaloi kur vendosi që politika të përfshihet, ashtu siç kur politika e diallosi kur u përfshike Astiri, siç e diallos sa herë që përfshihet tek lodrat që bëhen në Tiranë apo në projektet e tjera publike. Ne gjykuam që do ishte e rrezikshme për protestuesit nëse teatri do ishte prishur në çdo moment tjetër të ditës. Unë jam dikush që ka përjetuar 21 janarin, kur Saliu të vriste me duar në xhepa. Dhe kjo është arsyeja që për të respektuar vendimin e shumicës së këtij populli që ka votuar këtë qeveri e këtë bashki, dhe të këtij këshilli bashkiak që me 60 vota unanime mori këtë vendim, dhe të 97 nga 98 artistët e teatrit, pra 99% e tyre që kanë qenë për një teatr të ri. Pra për të respektuar vendimin e kësaj shumice, zgjodhëm momentin kur mund të respektoj vendimi shumicës me riskun më të vogël ndaj pakicës. Dhe kjo është arsyeja pse bëm atë ndërhyrje nator, edhe vjen mirë që nuk patëm njeri të lënduar dhe nuk patëm as përdorim përtej eksesit të forcës.